autosallës. Do të lidhe me njerë në këtë qasë edhe njerë me kolegun Ermal Rizaj. Ermal, më dëgjon? Po. Të përshëndes edhe njerë, atëherë sa po ka përfunduar seansa, si që ka ndodhur edhe bëjarët në fakt Ermal, por qëfar përndodhi jashtë ambienteve të parlamentit në këtë qasë? Po, edhe kjo seancë plenare ditën e sotme ka përfunduar në më pak se 20 minuta, ku deputetët e opozitës ashtu si që ka ndodhur në sesionin e shkuar parlamentar nga data 5 tetor i vitit të shkuar dhe gjatë këti viti në sesionin e ri parlamentar, nuk kanë lejuar mbajtjen e seancës parlamentare, ku ditën e sotme deputetët e opozitës të përjashtuar, 7 deputetët e opozitës të përjashtuar nuk kanë qenë në ambientet e parlamentit dhe nuk ka patur fillimisht përplasje me punonjësit e Gardës së Republikës së Shqipërisë, të cilët edhe ditën e sotme në ambientet e parlamentit kanë qenë një numër të lartë. Më pas, deputetët e opozitës janë futur në sallën e parlamentit dhe me pankarta në duar, me zhurmues dhe me bilbila nuk kanë lejuar mbajtjen e kësaj seance parlamentare. Ndërsa nga ana tjetër, majoranca socialiste ka kaluar me shpejtësi projektligjet që kanë qenë në rend të ditës, ku një nga më të rëndësishmit bëhet fjalë për atë të lërave të fatit i cili nuk kaloi në seancën e shkuar parlamentare, por ditën e sotme me 72 vota pro dhe 2 abstenim, majoranca socialiste ka rikthyer ligjin e basteve, pra ligjin e lërave të fatit, ndërsa kanë kaluar dhe projekt ligjet që kanë qenë në rend të ditës. Sa i takon një interpelance me zotin Rama për çështjen dhe për intervistën që zoti Ametaj ka dhënë në Syri Televizion, zoti Rama nuk ka qenë i pranishëm dhe ka deleguar zonjën Spiropali, gjë që nuk është pranuar dhe nuk është lejuar për shkak edhe të protestës së deputetëve të opozitës. Në këtë moment ka përfunduar kjo seancë plenare ditën e sotme në parlament dhe duhet presim në fakt dhe se hapa që do të marë opozita se të akon mbajtjes së komisioneve në kuvendin e Shqipërisë në ditët në vijim, pasi ditën e sot me përpara nisjes së seancës plenare u mbajt një mbledhje tjetër në Selim Blu, ku deputetët e PD-s u mblodhën dhe rakorduan aksionin e tyre opozitar në parlamentin e Shqipërisë dhe pam që deputetët nuk të rriqen se të akon çështjes së ngritjes së komisioneve hetimore parlamentare, pasi Partia Demokratike dhe deputetët e opozitës kanë firmosur dokumentacionin përkatës për ngritjen e 8 komisioneve hetimore, të cilat nuk janë pranuar gjatë kësaj kohe nga ana e majorancës socialiste, ndërsa një tjetër çështje e rëndësishme bëhet fjalë për komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore, ku 47 deputetë të opozitës kanë firmosur që zoti Oert Blykbashi të jetë të bashkë kryetar i reformës të i komisionit të reformës elektorale dhe kanë firmosur edhe për zvendësimin e anëtarëve të kësaj të këtij komisioni të reformës elektorale, gjë e cila nuk është pranuar dhe nuk është marrë parasysh gjatë këtyre dy javëve nga ana e zonjës Nikolla, por edhe nga ana e majorancës socialiste, e cila ende nuk po respekton vullnetin e deputetëve dhe shumicës e deputetëve të opozitës, të cilët kanë firmosur dhe bëjnë me diese për komisionin e posaçëm të reformës elektorale, bashkë kryetar duhet jetë zoti Blykbashi. Këto janë dy nga çështjet të cilat kanë bërë që në parlament mos të ketë seanca parlamentare normale dhe në kuvend mos ketë komisione të cilat janë kthyer dhe mbahen online në shkelje edhe të rregullore së kuvendit. Qartë. Mirë, të falenderoj shumë Ermal për gjitha këto informacione që na përcova. Në këtë çast do të shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi më njëherë pas pak. Qëndroni me ne.